Kreu i Partisë Libre Bem Blushi zhvilloi një takim me banorët të kombinatit ku dhe prezantoi kandidatët për deputet të kësaj zone. Blushi ftoi banorët e kombinatit Yzberishtit dhe Unazës së Re që të votojnë kandidatët e Librës, të cilët janë edhe qytetarë të kësaj zone. Petrit Beqir, apo Ismail Topi, apo Moza Afizik, do votojnë me Moza Afizin apo jo, gjithë jugjatë e kombinatit. Edhe Eliget Ozunin, edhe Dringa Zhenje, sot marri fjalim me letër. Kryetari i Partisë Libre tha se shqiptarët e kishin humbur shpresën deri ditën kur lindi opozita e vërtetë e Shqipërisë. Para se Libra të krijohej, kishin humbur shpresat se Shqipëria mund të jetojë me dinjitet, se mund të ketë më shumë punë, mund të ketë shkolla më të mira, mund të ketë pensione më të larta, mund të ketë paga më të larta. S'duhet të ketë emigracion, s'duhet të ketë korrupsion. Shumë shqiptarë kishin humbur shpresën për këtë arsye. Blushi beson se shqiptarët do të votojnë në masë partinë e tij, e cila do t'jetë surpriza më e madhe e zgjedhjeve të 25 qershorit. Ata nuk janë më dy bande, janë një band. Janë bashkuar në flamurin e korrupsionit, në flamurin e papunësisë, në flamurin e varfërisë. Edhe kjo është arsye pse Libra sot jep kaq shumë shpresë, mira dhe mira shqiptarëve. Dhe ndarë 25 qershor, do jetë padyshim surpriza më e madhe këtyre zgjedhjeve për shkakun tuaj, edhe për shkak se do ta votoni masivisht. Në fund, Ben Blushi u dha qytetarëve të kombinatit një shembull të asaj çka ka bërë kjo klasë politike në 27 vitet e tranzicionit. Kombinati mund të jetë zona më e varfër e Tiranës. Ndoshta ka më të varfër, ka qenë edhe është. Unë mbaj mend para 40 vjetësh, e tani pyes vetë si ka mundësi gjithë kjo pasuri që çfarë përfundoi. Unë ishte bërë shtëpia, unë ishte bërë një, ku diun, një ambient sportiv. Shikoj çai bëm. Kështu kam bërë gjithë Shqipërinë. Çdo pronë që kishim e shkatëruan siç bën me kombinatin.